Fusha e tërbufit në lushnjë u dogj. Rreth 20 vatra zjarri shpërthyen brenda një ore në arat e korrura të grurit dhe kanalet e tokave bujqësore. 10 hektar u përshkruan nga flakët. Edhe kjo kamionçin u shkrumbua me stokave në Zhamfshat. Pronari kishte dalë në arë për të mbledhur kashtën, por flakët i dogjën mjetin dhe ushqimin për baketin. Për minuta me radhë, gjendja ishte alarmante. Për shkak të erës dhe bimeve, flakët u përhapën me shpejtësi. Ndërhyrja e forcave zjarfikse ishte e pamundur. Fatmirësisht situata përfundoi vetëm me dëme materiale, edhe pse rrezikoi të përsëri skenarin e pak javëve më parë, kur një i moshuar u doq në zjarrin që ndezi vetë. Ende mbetet e paqartë nëse ishte zjarrvënie e qëllimshme apo zjarri ndezur për pastrimin e tokave që më pas doli jashtë kontrollit.